Rreth 50 milion njerëz në të gjithë globin kanë probleme me lindshmërinë dhe luftojnë për të pasur një fëmijë. Të pyesësh dikë se kur do të bëhet me fëmijë, jo vetëm që u bën të pandjeshëm, por është edhe shkelje e privatësisë së tyre. Dhe kjo është e gabuar për disa arsye. Vetëm sepse ju keni lindur fëmijë në moshën 25 vjeçare, nuk do të thosë se gjithë të tjerë duhet të bëjnë të njëjtën gjë. Rreth 50 milion njerëz vuajnë nga infertiliteti në botë. E ekzistojnë faktorë të tjerë që ndikojnë në vendimin e një çifti për të pasur ose jo fëmijë. Nuk është nevoje të kujtojmë askën se ora po kalon, sepse vajzat janë të vetëdijshme vetë për këtë. Disa njerëz thjesht nuk duan të kenë fëmijë. Nuk e dini se çfarë po kalojnë të tjerët, prandaj mundoni të jeni të mirë me ta.